Jemi rikthyer sërish në Breaking me mua në studio zoti Shefalian, lidhje të drejtë për drejtë zoti Burimi dhe na është bashkuar nga Nisma Thurje zoti Endri Shabani. Zoti Shabani, faleminderit që jeni bashkuar kësaj lidhje të drejtë për drejtë. Përshëndetje, faleminderit për ftesën dhe përshëndes edhe të ftuarit. Zoti Burimi, përpara hapësirës publicitare kishit diçka për shtuar sa i takon bisedës së zhvilluar në Breaking. Po, u largua personi që doja ti prijesha. Sepse ai bën një analizë politike. Bën analizë, domethënë, Flogert Muçaj, ëh. Është deputeti që partia fuqish fitoi dhe duhet kërkuar problemi jo tek arsye teknike të manipulimit zgjedhjeve, por tek mungesa e programit nga partia humbëse, apo jo? Pak a shumë. Po. Që thaj. Dhe njëherë nuk kemi në një nivel analize. Unë s'bëj analizë politike, unë bëj analizë sot teknike. Shoh që sërish zgjedhjet kontestohen. Me drejt pa drejt, them që kontestohen. Dhe pres nga klasa politike që të ma zgjidhin këtë problem, që asnjë shqiptarët e problem. Dhe ashtë propozim radikal që të ketë gjokut i votimi vëzhgues të huaj, me milion dollar të paguajmë nga buxhet i qytetit. A i thotë, zoti Muçaj, i tha që pare, të largohesh, që nuk problemi është se manipulimi dyshohet para zgjedhjeve, jo gjatë zgjedhjeve, pra para zgjedhjeve, sepse mund të blerë votash. Edhe në këtë rast thotë kjo nuk është manipulim sepse është thjesht punë teren. Vjen keq, por këtë gjë nuk e thot opozita, këtë e thot fatori ndërkombëtar, ambasadori Gru, sa për zgjedhjet e 14 majit, në një raport paraprak që partia në fuqi vazhdon ende dhe përdor element shtetror, pra buxhete shtetërore, resurse shtetërore për partinë në fuqi, gjë që nuk i pash dje në Spanjë, gjë që nuk i shoh në vende të tjera në Evropë. Pra të kërkoj zgjedhje teknike dhe të mjaftohemi që fituesi ka gjithmonë të drejtë, sepse edhe një herë, pas disa kohësh, do të jetë prapë PS-ja sërish në opozitë, dhe kur të ankohet ajo për vjetë zgjedhjesh, do këtë prapë ajo nevojë për neve analizëve, që të kërkojmë pra ndryshime në kodin zgjedhor. Dhe se fundi, unë se kuptoj sot këtë mani që ka Edi Rama dhe Partia e Fuqi, që të bën një reformë të rezgjedhore, nuk di sapa, vetëm me Luzin Bashën, vetëm me PD-n legale. Është rasti unikal për Edi Ramën, ti thot Berishës, bujrum, hajde në tryezën zgjedhore, thuaj çfarë do ti që të ndryshojmë, në mënyrë që mos të ankohesh më me vite tëra në futboll, që nga dora e Zotit, që nga dora e Maradonës në të finalen e famshme kundër Anglisë, e deri para pak vitesh, gjithmonë ankoheshin për vjedhje, për arbitrim të manipuluar, disa orit në një var, ajo me kamera, që prapë ka pra kontestime. Këtë bëjë dhe Edi Rama, dhe një socialor sot opozitës, legale, çfarë do ai, të dhe ajo me platformën e saj, për ndryshimet zgjedhore. Kështu nuk mund të vazhdojë. Zoti Shabani ka qenë pjesë e tryezave bashkë me Partitë Aleate të opozitës. Pikërisht për të kërkuar këto ndryshime. A mundet praktikisht Po, zoti Shabani, me që jemi të zoti Burimi, nëse mundet zoti Burimi për të shuar një kuriozitet. Ka informacione këtu në Tiranë që kohët e fundit ju jeni ingranuar për të krijuar një subjekt politik me intelektual, qoftë nga Perëndimi, është e vërtetë apo jo? Ju më ndatroni me të Adriatic Lapaj. Apo e prisim? Jo, e kam dëgjuar një informacion vërtet e kisha për kuriozitet. Por ju... Me sa duket edhe zoti Shabani po e konfirmon, ë? Jo, është një gjë pozitive, pse jo, intelektual të cilët... Jo, i kërëje shumë njerëzit të bëjnë politikë, sepse politika vjen nga fjala polis, është si menaxhosh qytetin, menaxhosh gjendën publike, bashkët, republika. Po absolutisht jo, jam shumë i kënaqur në zonat e gjurshtrojë si gazetar. Jo, është thashë të them, ju siguroj. Me qartë, zoti Shabani. Një, nuk isha lidhje. Atëherë, shiko, që të kuptojmë kush është thelbi i problemit. Thelbi i problemit, unë mendoj që nuk është administrimi i zgjedhjeve. Thelbi i problemit është në dy dimensione. E para është sistemi zgjedhor, mënyra se si shpërndahet vota. Pra, ne kemi edhe në 2017 dhe 2021-ën, Edi Rama, ose Partia Socialiste, nuk e ka përcyrë pragun 50%. Po, fletë për zgjedhjet qendrore. Në një sistem proporcional. Po, pikërisht. Për zgjedhjet qendrore. Dakor, për zgjedhjet qendrore po flasim, dhe aty është thelbi i problemit të sistemit zgjedhor. Sigurisht është edhe në nivel vendor, dhe i kthehem edhe në nivel vendor. Tani, formula zgjedhore, po të kishim një model, le të themi si në Kosovë, ne të kishim Edi Ramën, ose PS-n, ose në opozitë, ose në koalicion. Pra, këtu problemi nuk është si administrohen zgjedhjet, këtu problemi është që me ligjë, formula e shpërndarjes mandateve është e pa drejt. Pra, e pa drejt ndaj votusit.
Kjo aplikohet edhe në shpëndarjen e mandateve për këshillat bashkiak. Për shembull, ne kemi rastin e Tiranës ku nis posturi e dashur dy fishi i votave për një këshilltar bashkiak krahasuar me Partinë Socialiste. Për shkak se formula zgjedhore është e tillë që avantazhon partitë e mëdha. Me pak fjalë, avantazhon votuesin e Partisë Socialiste ose votuesin e Partisë Demokratike ku ka qenë parti pak më e madhe. Tashti, kjo është pjesa e parë e problemit. E dyta, çfarë ndodh me vendet që po shkojnë janë në regjime hibride, që po shkojnë drejt autokracisë. Pra shiko Turqin, shiko Rusin, shiko Hungarin. Janë strategjia është e njëjtë. Ajo që quhet dalje, exit. Pra votuesve të cilët janë opozitar, dal nga dal, o përzihen nga vendi, pra i bëhet jeta shumë e vështirë që të jetojnë aty, o përzihen nga politika. Pra me pak fjalë ata fillojnë humbasin besimin tek vota, humbasin besimin tek zgjedhjet, humbasin besimin ke institucionet demokratike. Tani fatkesisht, duke fokusuar në vëmendjen, duke delegitimuar zgjedhjet, dhe këtu 33 vjet janë delegitimuar zgjedhjet. Don çdo një, këtu s'ka humbas asnjë. Këtu të gjithë kanë fituar. Dhe kushdo që ka humbë ka thënë që më kanë vjedhë zgjedhjet, kjo del nga dal, shkon në avantazh të atij që është pushtet. Pra edhe kur opozita thotë që Edi Rama ka vjedhë zgjedhjet, në fakt i bën i shërben Edi Ramës sepse votuesi i Partisë Demokratike humbet besimin që duke shkuar me, pra Edi Rama me vota nuk hiqet. Dhe duke besuar kështu s'ka për të shkuar në zgjedhje. Dhe ne jemi sot në fazën ku më shumë se gjysma e qytetarëve të Shqipërisë nuk besojnë që pushteti ndrohet me votë. Që në këtë pikë ne na duhet nga njëra anë me shumë kujdes të ushtrojmë presion për të ndryshuar sistemin zgjedhor aty ku është thelbi i problemit, që është formula e shpëndarjes mandateve dhe proporcionali rajonal, pra duhet kalojmë në proporcional kombëtar ose me sa më pak rajone. Dhe e dyta, na duhet të rikthejmë besimin te politika dhe tek vota. Po si bëm këto, Edi Rama do vazhdoj të qeverisë, sa shka qeverisë Putini, Erdoani, Orbani e tjerë. Që që në këtë pikë unë këtu e shoh rrënjën e problemit. E qartë, do të presim muajin shtator për të parë nëse do të vinë këto ndryshime, ndërkohë duat fokusohen pak momente, zoti Qevalia, tek ajo çfarë pritet të ndodhë ditën e mërkurë në radhët e Partisë Socialiste. Në korridoret mediatike është përfolur se mund ketë ndryshime të drejtuesve të qarqeve në kuadër të zgjedhjeve të 2025-s, por për shkak të gjitha ndodhimeve që kanë ndodhur në radhët e Partisë Socialiste mund ketë edhe ndryshim në rang ministrash. Sa e vërtetë është gjë e tillë? Shikon, në traditën e Partisë Socialiste është tashmë bërë normale që pas çdo lloj zgjedhësh bëhet analizë. Analizë e cila fillon që në embrion, bëhet një analizë kapilare dhe vjen pasaj duke u bërë analizë në shkallë kombëtare. Dhe kjo është dhe një ndër arsyet që ditën e mërkurë në Partisë Socialiste do zhvillohet kjo analizë për secilën qark, për secilën bashki, për anët pozitive, problematikat të cilët kanë dalë, pra ajo çka ne themi që edhe kur jemi fitues ne nuk është se përfundon gjithçka puna e drejtuesve të partisë. Momenti që kanë mbaruar seancat parlamentare, pra kemi përfunduar punën me kuvendin, Partia Socialiste do fillojë me një herë nga puna që në muajin shtator përsa i përket problematikave të cilët kanë dalë në qarqe apo në bashkitë të veçanta. Është e vërtet që natyrisht në këtë kontekst të kësaj analize në tërësi, do ketë edhe ndërhyrje mënyrën që organizimi i partisë do jetë ndoshta një nga pikat rëndësishme që do ketë të bëjë kryesisht me drejtuesit e qarqeve apo me organizimet e tjera të cilët shkojnë në funksion të mbajtjeve së kontaktit vazhdueshëm me elektoratin. Nuk është se i paraprihet me ndryshime në qeveri, pasi në kushtetutë është e përcaktuar shumë qartë se cila është kompetenca për të ndryshuar kabinetin qeveritar, dhe ajo çka është më thelpsore është që ne nga shtatori, krahas seancave parlamentare, do fillojmë sërish kontaktet me njerëzit, atë që zakonisht opozita nuk e bën, po merret me këtë që thotë më drejt edhe kolegët para folës, duke kontestuar apo duke thënë për veprime të cilët i çojnë fitore të sigurt Partisë Socialiste. Unë mendoj që çelësi i sigurisë fitore së Partisë Socialiste është kontakti i vazhdueshëm me qytetarët dhe nuk ka të bëjë as shpërndarja e mandateve dhe as reforma. Ndoshta reforma zgjedhore ha kohë për të diskutuar nga të dyja palët dhe unë do isha dakord që të ishte një reformë zgjedhore e cila të kishte dakordsinë në spektrin më të gjerë,
por mos harrojmë që kemi pasur një përvojë shumë negative dhe kur ka pasur veprime të kësaj natyre koalicione të tilla. Në shumë vende, me drejt, zotria Parafolos tha që në shumë vende dhe këto rreth nesh ka koalicione në qeverisje. Por të arrish pasaj që të ndash se sa përqind pushtetit takon një partia, një partia tjetër, kjo natyrisht që e sjell në fragmentizim punën e qeverisë. Gjithsesi, unë shpresoj dhe jam i bindur që në muajin shtator, reforma zgjedhore do ketë produktivitetin e saj dhe do shërbejë si një bazë për zgjedhjet e vitit 2025. I qarë, zotë Burimi. Po, zotë Shabani, po. E para, unë nuk po them që domosdoshmërisht koalicioni është gjë e mirë. Ajo që po them është që PS-ja duhet marrë mbi 50% votave dhe nuk i ka marrë as në 2017 as në 2021. Dhe fakti që nuk ka marrë, pra elektorati nuk e ka dhënë këtë mandat, po e ka marrë me sistem zgjedhor, kjo tregon një padrejtësi në sistemin zgjedhor. Pra sistemi zgjedhor. Në fakt që të ndërpres i dëruar në Greqi, sistemi ju e dini se si është, domethënë kjo është lloj sistemi që është zgjedhur, atje mund bëhet edhe me primë, edhe në Greqi nuk është se i ka marrë 50% të votave. Shiko, e di që është zgjedhur, e di që ka dhe vende tjera ku këto gjëra ndodhen, ajo që po them është çfarë është e drejtë. Pra, e drejtë do të ishte që ne të kishim një sistem si Kosova, i cili i jep mundësi elektoratit që të përfaqësohet në parlament, sepse çfarë ka ndodhur është 11.000 votuesë në smusturje nuk janë përfaqësuar në parlament. Ata kanë të drejtë përfaqësohen. Dhe mandati i tyre është marrë përmes sistemit zgjedhor. Në Kosovë, 11.000 votuesët ose kjo përqindje votuesësh do ishin me një deputet në parlament. E dyta, padyshim, Partia Socialiste është një nga partitë më disiplinuara, më të organizuara në shoqëri. Por, nga zgjedhje në zgjedhje ka ardhur duke rënë. E kemi diskutuar edhe në emisionin më parëshëm. Në zgjedhjet e fundit, nga 2021 në 2023, Partia Socialiste në qytetet kryesore ka rënë 20%. E megjithëse ka rënë në numrin e mbështetësve të vet, vazhdon të marrë mandate. Kjo do të thotë që të gjithë aktorët opozitarë, dhe këtu padyshim ne si Nisë Maturë kemi përgjegjësinë tonë, kemi detyrimin dhe përgjegjësinë të bindim pjesën tjetër në zgjedhje. Sepse çfarë po ndodh është që ata që janë votues Partisë Socialiste, edhe për shkak të këtij organizimi, ata shkojnë votojnë qartas. E ndoshta edhe për shkak presionit, për shkak mekanizmave të kontrollit mbi ta. Këtu sfida është si do të shkojmë në zgjedhje votuesët opozitarë. Dhe këtu se cili mund të bëjë diçka për të sjellë më shumë votues opozitar në zgjedhje. Unë besoj aty e shoh shpresën për ndryshimin e Shqipërisë. E qartë, zoti Burimi, për ta përmbyllur me ju intervistën e ditës së sot me sa i takon pyetjes së bërë zoti Qefalia pak më herët. Juve dua t'ja formuloj pak më ndryshe. A duhet që kryeministri të mërkurën në mbledhjen e Kongresit, nëse nuk ka bërë? Asamblesë e Partisë Socialiste të bëjë ndryshime në kabinetin qeveritar nisur nga gjithçka që ka ndodhur brenda radhëve të Partisë Socialiste. Po të ndryshime ka nisur apo jo? Zoti Banda. Po, ndryshimet ka nisur, dhe në të rrasë që se bëjë ndryshime, është thjesht për të mendoj për të shpërblyer. Zoti Balla ke një shpërim, apo jo? Zoti Balla u testua nga Rama, në momentin kur Balla arriti rezultat shumë të bukur në Elbasan në 2021, dhe kur gjithë e prisin më tërë asaj kohë ministrë, si kur ka cilë, Rama e testoj, do me thënë nuk i dha asnjë post, e bëri kryetar të grupit të PD-s në të falë të PS-s lapsus në Kuvend. Vetëm PD-ja të kam betur. Më kam betur PD-ja sepse janë tre PD-ja dhe nuk po, e vërtet që sot parimi që të mund të disitim gjatë të PD-në. Por do me thënë që të ndryshime ka nisur, Rama mund të shpëndaj bombone, do me thënë nuk do tjetë më pak penalizim, si thuash, i ministrat aktual, si sa një shpërblim të atyre që s'ka që ministra, është si puna në një... Rama ka qenë basketbolist, kur kreston të ekipi ti Dinamo me 30 pik, në atë moment, trajneri mund të pusi dhe litar që si janë e këtë mirë, për këtë ishë përblej. Dhe bedhe Rama, sot a i s'ka asë një rezik, ka fituar gjithë jetë e mundshme, kështu që mund të bëjë një rotacion të ekipit që veritar nuk e të natyushme. Po thjesht do të amërej me për të gjusit. Dhe njerë, a i që shtërë i zotë i shërë për Shabani, s'ka ditë fare. A i është problem të asish politik, atë e ka ndohë majoranta 1% në gjëvënd në Evropë përndimore, nuk është problem legal, është problemi që tu ashtë majoritar apo proporcional në Fransë, për shëmbull, të mbrojnë, do më në gjëkje verin në që fuqi, të mbrojnë në mënyrë të rep majoritarin, sepse thotë, po shkualëm proporcional, dalim si Italia e viteve të luftës
sështos me një instabilitet politik të gjithashëm. Këta që mbrojnë proporcionalin, si zë Shepani, kanë pashtu drejtë, përse thonjë që proporcionali është fotografi më e mbarë, më e drejtë, demokratike e opinionit, nuk është kjo debati sot. Debati sot dhe një herë, që i mund që e them, është që sot vetë në komtarët e pohojnë se ka probleme me zgjedhjet në Shqipëri. Kjo duhet të ndriqe, të mbyllë sot ndaj këtij problemi, është dhe një herë të kalosh anash problemit e të vazhdojmë të përjetësojmë të problem kontestimi zgjedhësh në Shqipëri. Zoti Burimi, faleminderit. Zoti Shabani, faleminderit. Kënaqësi t'ju kisha ditën e sotme. Zoti Shefalia, faleminderit gjithashtu, kënaqësi. Do të presim ditën e mërkurë nëse do të ketë ndryshime në Asamblenë e Partisë Socialiste. Një hapësirë publicitare, rikthehemi pas pak.